Polonia nuk duhet të përjashtoj mundësinë e dërgimit të trupave ushtarake në Ukrainë, deklaroi ministri jashtëm polak Radoslav Sikorski në disa komente të publikuara të martën, teksa Rusia vazhdon të avancojë në fush betejë. Sikorski, sidoqoftë, nuk e specifikoi se çfarë roli do të mund të luanin trupat polake, ndonse vendet anëtare të NATO-s, të cilët mbështesin Ukrainën, janë zotuar për të furnizuar këtë vend me armë, ato e kanë përjashtuar mundësinë e dërgimit të ushtarëve në këtë vend. I pyetur përgjatë një interviste nëse Polonia është e gatshme të dërgojë trupa ushtarake në Ukrainë, Sikorski deklaroi se nuk duhet përjashtuar si mundësi. Në të kaluarën, ministri i jashtëm polak pati deklaruar se prania e trupave të NATO-s në Ukrainë është e paimagjinueshme. Në muajin shkurt, presidenti francez Emmanuel Macron la të hapur mundësinë për dërgimin e trupave franceze në Ukrainë.